Autorët e atentatit me dy të plagosur pas ditën e të martës në Don Bosco, dyshojnë se kanë bajtur në vëzhgim Kastriote Lezen dhe Renaldo Metushin prej disa ditësh, pasi ata kanë pasur informacion lidhur me vendin se ku e konsumonin kafen. Për sa i përket ditës së ngjarjes, ABC News mëson se autorët të cilët dyshohet të kenë qenë tre persona, kanë bërritur në afërsi të lokalit rreth orës 13:40 minuta, gjysmë ore para se të kryenin atentatin. Në zonën pranë lokalit autorët kanë qëndruar të parkuar pranë një pallati, pa dalë nga automjeti tip Golf 5. Nga ajo çka është filmuar në kamerat e sigurisë, Kastriote Lezaj dhe Renaldo Metushi kanë ardhur në këmbë dhe janë ulur në verandën e lokalit për të konsumuar kafen. Për të siguruar se aty ndodheshin dy persona që kërkonin, autorët kanë lëvizur për një moment me makinën e tyre përballë Kastriote Lezaj dhe Renaldo Metushit, ndërsa brenda pak çastesh janë rikthyer në cepin e pallatit. Aty kanë kthyer makinën dhe kanë qelluar në drejtim të 45-vjeçarit Kastriote Lezaj dhe 22-vjeçarit Renaldo Metushi me 7 plumba, pistolete me silenciator. Sa i përket itinerarit, nga këqyre pamjeve të kamerave të sigurisë është zbuluar se makina autorëve të dyshuar ka ardhur nga qyteti Kamzës për tek liçeni pas Kuqanit, ka hyrë në afërsi të bulevardit të ri dhe më pas është futur në zonën e ngjarjes. Të njëjtin itinerar autorët e dyshuar kanë ndjekur edhe për t'u larguar pas atentatit, derisa e dogjën makinën e Qerek sa po kalon Kamzën. Sipas hetuesve, për të humbur gjurmët autorët kanë zgjedhur fshatin Qerek për të djegur makinën, për shkak se zona nuk është mbuluar me kamera sigurie. Për sa i përket targave të automjetit, rezulton se i përkasi një makine tjetër në zonën e Valiasit. Këto targa nuk rezultoi të denoncuara dhe dyshohet se janë dubluar nga autorët e atentatit. Po ashtu as makina tip Golf 5 ngjyrë gri, e cila u përdor në krim, nga hetimet e deri më tanishme nuk rezulton të jetë vjedhur në Shqipëri. Ka dyshime se ky automjet mund të ketë hyrë nga Kosova, ndaj grupi hetimor është në kontakt me palën kosovare për të përcaktuar se kujt i përket ky automjet.